Gjojte me shaf, moj! E i mësës më kap do të moti. Je, lodhur, fare, që. Më zi me vajnë ti, më thusë. Gjojte të mikrofoni, moj, të pagosht i pjero. Strategjinë e re mos me të fulesh. Strategjia e re është as mos me të fulesh. A ne hesh pse? Sonde është fillimi. Nesër është fundi. A durim. Me shoqën e kot? Goldov goldi. Direkt edhe po qendrim. Me shoqën e kot? E bileti. E kiçës. Ti je shoqja e kiçës. Po vetëm shoqën e fatmirit apo Le të bijen. Sa kik në ves? Turu! E që sa kje futbol? Sa kje futbol? Qa? Pojnë ta, po dojnë të ma! Qa fini? Se ju? Si jam në jarë online. E pyta i thash, qa është kripa fruta më perim? Fruta! Se diki që është perim? Debat, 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 e edhe vaj. Ulihe, ulihe. A da më qaj? Do të vojnë që në vini. Ure, pyta këtë i thash kripa, qa është fruta më perim fruta? Nuk e dim që është perim. Pudër. O, robë që të ma gjujte. A, shumë. A, gjujte te? Këto shë gjujte? Dhe së më vrau kjo. Klevis? Klevis, i më vrau kjo. Qaj? Qaj? Gjujte e me jove. Shë gjujte. Te a? O, dhjo, që ndjeve? Para 5 sekundash, që ndjeve? Sa, hiq. Asi se. Asi loj emocione, hiq? O, unë atin si jam. Gri atë më zonë. Atin si jam. Një moshku, qatë moshku që më peqen, qatë e ndjej, tjetër një të ndjej. Qështu e? Kosh? E, a ku dzoj me dalë në lejtë? A në kanë thamë me së dalë në lejtë, pra? A, se! A, dhe jo, së është me në lalë më. E, a ku dzoj me në më dalë? O, dhe me të zbom! O, lënë, që a kemë të danë oqe? Dhe me të zbom, të kanë gjo me zemë. Votimi për zvëndzbap të shi? Se më thirë e rinë. Por ti u konë zvëndzbap. Ma thangu zhjohë. E mojës atë që dhe nëshet në? Shqy qam kanov. E kom sërëzi shtëm të utalë. Shas bandi? Shas bandi? I kam bandi. Shas bandi? Ula më cëm karak më të qelësi. Me dyrtje e të uja. Po jo mas kohë së është keshë. Jo, su. Je po majru me daska. Ka pas kapëce të hutë. O, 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 ka pas kapëce në kohë. Jo, s'ha kapëce në. Kjo kjo. O, ma që ma përri kohë me daska, pa, pa, bërë. E lash, bërë, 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 bërë. Ja përri këtu, ding, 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 Qa me nes të shi, të shi, që... Mërë i nes... Që kur doj fat një të nesin e? Qa ke e, mërë? Qa ke e, zëmë prova ku? Qëtëri me nes? Pa mi ku kis qa më fat një me, këtë me e, mërë dhe shi. Që ka fitë së dikë të mërë? Tu dhe vrej, tu s'ka përdo. Kush? Iva i kse ke qa kohë? Qa e shtimë, qa e më të ke deba, deba, pa homë të këtë. Panori ri! O, i kësë për më të rëndit kokën, të më kapi qafë të kej! O, që e kam kokën të zumbë!